Falja Bajramit ka mbledhur 10 besimtar musliman në xhamit e Shkodrës. Gjatë fjalës së mbajtur, përfaqësuesi i myftinisë Shkodër Erben Halluni tha se Islami është fe e paqes dhe tolerancës, ndryshe nga siç. Falja Bajramit ka mbledhur 10 besimtar musliman në xhamit e Shkodrës. Gjatë fjalës së mbajtur, përfaqësuesi i myftinisë së Shkodrës, Erben Halluni, tha se Islami është fe e paqes dhe tolerancës, ndryshe nga se çtentohet të përcillet. A shumë e leqet bërejn madhështinë e fesë islame, sepse është fe e paqes. Në kundërshtim atë që paraqesin disa njerëz, sot Islami është një feje cila interesohet për paqen, e nxitë, bën thirrje për paqen dhe e konsideron atë një objektiv rënjësor të mesazhit të tij. Kjo duket qartë në mësimet, dispozitat dhe etikën islam. Paralelisht me këtë, Islami është kundër luftës, e urren atë dhe bën çmos që ajo të menjanohet. Të motivohemi për usjeshje, për qafime vlasërore. Çdo fese jona ka urtësin, por edhe porosin e vetë. Por porosia e Kurban Bajramit që ndërën fuqishëm biparimet e bojaris, solidaritetit, barazis, krijimit dhe sakrificës. Le të shërbej kjo fese si rast për të zgjatur dorën e ndimes e të kujdesit të gjithë atyre që kanë nevojë. Në ndimin dhe solidaritetin me të tjerët është edhe mashtia kësaj feste të Kurban Bajramit. Urimet për këtë fest që në familjet tonë, në familjet e të gjithë qytetarëve të Shkodrës, dhe me tej të ketë paqe, mirëqenje, begati dhe të ketë siguri për të ardhmen në këtë vend. Më pas besimtarët janë kthyer në familje për të vazhduar një tjetër rit. Një tjetër simbolike kësaj feste është bërja kurban e qëngjit dhe shpërndarja mishit në familjet e varfra që nuk kanë mundësi të bëjnë kurban në këtë ditë të madhe të muslimanve, e cila përmbyllet me drekën tradicionale e cila bashkon miqet e afërm në trezat muslimane. Këtë rall, riti i faljes nga besimtarët musliman është kryer në xhamin e Shkodrës.